është tani koha për rubrikën WhatsApp drejt për drejt në Radio Televizionin 21. Dizajnatorja e modës Ylka Brada, e cila ka një kohë të gjatë që tashmë ka filluar ta sfidoj veten dhe ka rezultuar po ashtu e suksesshme në dizajnet për meshkuj, e ka zgjedhur këtë herë Parisin për të realizuar fotosesionin e koleksionit të saj të ri për meshkuj, fotosesion ky që nga dje është përndar edhe në Facebook dhe jo vetëm kaq. Sot në studio e kemi Ylka Braden. Ylka, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Urime, fillimisht për punën që ke bërë dhe tashmë gjithçka me sa duket ka përfunduar kuptimin e përgatitjes edhe anës vizuele. Besoj që është bërë shumë punë dhe në të njëjtën kohë ke pasur shumë ngarkesë, por është koha me shijuar ashtu suksesin në një mënyrë edhe komentet apo jo? Po, edhe pse nuk mbriva shumë sepse sot pardje është lancu vetëm një foto, edhe prej sotit para 2-3 orëve. Ashtu ishte për ngacmim vetëm një ajo apo? Po, gjithmonë e kam atë taktikë që përdore për marketing, para 2-3 orëve e kam bërë lancimin e krejt fotove, ku me njëherë është dashtë me dalë me krypun tjera dhe nuk mbriva përveç disa telefonatave që po besoj që ju ka pëlqy, po shpresoj që ju ka pëlqy njerëze, nuk mbriva mi absorbu ende krejt komentet. Mirë, edhe ne sot kemi rastin përmes bonbonit me i sjellë shumicën e fotografive, do thoja që janë realizuar në Paris me koleksionet, ja, tash më veshpo i shojmë, faleminderit regjia, shumicën e kreacioneve tua të reja, dua di nga inspirime. Kë realisht, zakonisht punoj me koleksione. Edhe gjithmonë e kam një inspirim duhur dikon edhe krejt koleksionin e realizojnë përmec asaj fryme. Këtu ka qenë diçka pak ma ndryshe, në bashkëpunim me Ledrin, cilin e kam edhe shumë shokët mirë, kemi vendos, kemi folë ma të që kom pas qef, pas edhe kom fëtyrë të brendit, i cili më i me thonë mas mirë të ima reprezentojnë brendin tim, kom pas qef me bu një fotoshooting me të pak ma të veçantë. Dhe për këtë shkas nuk kom dash me pas një koleksion për to, po kom shku, kom desh me paracit mënyrat ndryshme edhe kom realizura kreacione ndryshme, ku kemi fillu prej majicave, duksave deri në veshje elegante. Si që është kjo? Po, këto gjithmon Ledri zakonisht ma beson mu shumë punën edhe nuk është të më përzijet shumë kreativitet, por gjithmon kur është në pytje kë unë konsultona me të. Në këtë rast jo mundu mu konsultu paka shumë edhe pse nështëta ma ka besu punën, po mendoj që janë një farë fryme nuk i komi këshumë imajit ti. Në fëjë për cilt me shkuj janë këto kreacione? Kush duhet të rezikoj dhe t'i vesh? Disa veshën është ajo në pak ma ekstravagante, si ajo duksi, ajo jaknja me shara, një majicë dhe ndoshta 3-4 veshje, po këto tjera zakonisht janë veshje materialet mu i me cekë që janë tepër të mira, janë krejt, janë mundu me bo veshje të pak të mas pari kualitative, mandej që është shumë lehtë për mu vesh. Me një fjallë që t'i lojmë disa herë dhe të mos e humbim pamjen e parë. Sepse i kemi këtë problem në shumicën e veshjeve. Po, kështu që jë mundu me bu diqka pak ma jo shumë zakonshme që mujnë me gjithë në përkrit dyqanet edhe brendit e ndryshme, a petë po mendoj është ka paka shumë diqka që më karakterizon mu edhe mujnë me gjithë vetën shumica e mashkujve. Pasi veç kom hynë tregë dhe punoj ma shumë për klienta, une po mundona shumicën e kosë mjë përshtot disa shtresave të njerëzve, kështu që po mendoj që kanë bajak e kreacione ku mujnë me gjithë vetën edhe mujnë me bo përësit e tyre. Ke përdorë edhe në gjyrat e veçanta që ndo njëherë mund të logaritën që nuk janë shumë të zakonshme për dimri, për dishet e ftohta, në gjyre e verë. Po, ama është e kundër ta, si përshamu në gjyre në verë, në gjyre në kaltërt edhe të kuqen cilën mendoj që nuk e kom përdorë këtë të kuqen, po mendoj që mujnë edhe shkojnë shumë mirë për dimër. Unë jam shumë mendoj që moda nuk ka regula edhe nuk ndjeki kur regula në mod. Pile mendoj që është e kundër ta që gjithmonë është a jemi të vetmit cilët muj me thy regula. Kështu që nuk muj me thonë që vjeshta i ka në gjyrën
e portokallt, ngjyra mm-hmm. më zëmta dhe me shkutasht e dimri, ngjyra kaft, ngjyra zezë, ngjyra hire. Me kalu në rutinë, krejtë. Me kalu në rutinë, dalon viti prej vitit edhe unë nuk jam shumë kundër asaj më përdor gjithmonë ngjyrat e njëjta. Ngjyrat janë ngjyrë edhe varësisht prej cilit material edhe qysh i përdor edhe kujt i shkoj, nuk do me thonë që mos më përdor ose më karakterizu për me ndonjë stin. Kështu që po besoj që Gjempiri ka dali bukur. Pa tjetër, duket i bukur, por në anën tjetër shpesher dëgjojmë duke thënë që një veshje duket i bukur në një trup që e ka pasur besimin e duhur për ta veshur atë. Po, gjithmonë. A duhet gjithmonë që kemi shumë besim të vetja kur kemi veshur diçka më ndryshe nga të tjerët? Ajo, që t'japim efektin e duhur? Po, gjithmonë. Thëmë nështë edhe një teshë shumë e keqe, po varës krejtë kush e veshë dhe bënë mu tokë bukur. Kështu që nuk kisha me thonë që këto kreacione janë që du të me pas diku shumë vetë besim për mi vesh, ka pri tilave që mm-hmm. po, du të me pas në shta stil, po ka edhe pri tyre që janë shumë thjeshta dhe thjeshtë. Duke që janë për shumicën e djemve krye qytetas që janë trendi dhe duan të duken mirë. Po, paka shumë po, po përshamu mm-hmm. ka gjemperi hiri edhe shumë disa kreacione ku veç i kam pa disa mashku që e gjojnë vetën se pa. Cilin ta. Unë e kom qef me nga të mu dhe zakonisht është në shta mënyrë e marketingu tim edhe prezentimit tim ku unë nuk zgjedhi modele dhe modela me mi prezentu kreacionet. Kom qef me marë njerës thjesht, të natyrave të ndryshme edhe mi ndryshu pak edhe mi bo mu duke sa ma bukur. Për ato mendoj që është edhe veshja, për kështu që mundona në përmes kreacioneve të mija, mi bo të gjithë mu duke edhe shumë ma bukur. Më lëndë në nënkuptoj se e ndoj e knashur me e punën që ka bërë jo vetëm Ledri si imazhi veshjeve tua për meshkuj, por në përgjithësi komplet ekipi që ka punuar në Paris. Po, na jemi knash, na jemi shku në njërë shoqërore, kemi kalu edhe shumë mirë. Me gjitha dhe puna ka qenë punë. Puna ka qenë primare, na jemi shku për punë, nuk kemi pas shumë kohë, vetëm një ditë kemi pas në shtamë për me dalë, me shetit kryesisht gjatë tërkohës, kemi punu shumë, po ekipa edhe disën fotografën që e falendroj shumë karë prej Vjenës, e në kasë për këtë photoshooting, ajo... Jëmë me knaqën me punën e saj, njëkosisht edhe me Ledrin ku kemi pas, e kom pas gjithë të në kohën në mendje, o zëtë ku kam undru, se krejtë fotot i kemi bor rrugve, edhe diqysh, edhe pse e kam shok, të isha, okej, okay, më pike keqë edhe nuk desha, po nuk kom pas as pak problem, si ka ardhë në set, as është problem, edhe jemi ndru që shkemi mujtë gjithë konë. Kështu që jemi ko një ekip shumë e mirë, edhe jam shumë e lumëtur edhe shumë e knaqën me fotot. Normalisht, Ledri nuk mundet të isha të keqë me ti ekspozu kur. Absolutisht, jo, për me ndë faktin që disa prej veshjeve që i kam parë djem, meshkuj të Prishtinës të rast, tashmë ka nisur të pyesim për to kanë interes, a e praktikon ylka që të bëj të njëjtin kreacion dyherë të njëjtin totalisht? Këto janë unike, jo, nuk e kom praktiku deri tani në ashtu edhe për ato ajo me njoftun. Po sa i përket disa teshave që përshamu majica dhe disa që janë ma tjeshta ndodhë që për, të njëjtin model, po e përdori me materiale ndryshme ose ngjyra ngjyrë tjetër. Kështu që shumica e kreacioneve janë unike dhe cekët që ky koleksion ka qenë unik, por interesi normalisht veç ka fillu edhe ta shpërësit që bëhen adreson në atelin time, ju këshillojnë ma shumë për realizim. Tashmë janë në shitje. Po, sa kreacione janë pjese komplet këti koleksione? Nuk më kujtohet saktësisht. Nuk ka shumë, më kujtohet, ka disa. Sa ku ke punu për gjithë këtë? Nuk më ka marrë shumë kohë, dikun rreth një muaj e gjysë. Për krejt projektin kemi folë shumë ma mëte, për skicimin, deri të idetë për fundimtare, dikun rreth 2 muaj e gjysë në shtakanuar. Pak ma shumë kohë më ka marrë nxjerrja e shnitave, sepse premjet janë shumë të ndryshme prej kreacioneve tjera që i kam bërë deri më tani, ka shumë detaje jaka,
të ndryshme, premja majicave, mongve, është shumë ma ndryshe, dhe pse duken, ndoshta thjeshta kanë bajagi premjet ma ndryshme. Dim që ke pas dilema për emrin e koleksionit. Ke vendos apo? Jo, nuk kom vendos edhe ceka, jam su njerës ndoshta po presin shumë prej meje, gjithmonë kom koleksionet, ndoshta me një referat gjatë për para, ku prezentoj saksisht të regoj që ka kom desh me thonë. Nuk ka emr edhe nuk është koleksion, janë vetëm pjesë, dhe më thonë veshje të ndryshme, për që ata për arsye që ka shumë dalim njëra për tjetë, si që ce ka ja kom fillu prej majicave, edhe ma shumë jëmë fokusu qka ndoshta kish vesh ledri, edhe qka i kish najtë mirë, edhe që kisha pas qef me pa dikon si në këtë nivel me veshje të tila, për këtë arsye që ka shumë veshje të ndryshme nuk po e quj si koleksion. Mirë, por me shtë kam në studio, sigurisht duat flasë edhe për anën tjetër, apo punon dishka ylka për femrat? Po. Sepse? Duke si kur e ke gjithë mirë vetën edhe në këtë dizajnët për meshkujt. Po. Shumë më i me thonë 80% jam e fokusume për meshkujt. A i kemi ndu në fillim që do të ecë kaq mirë? Dhe që do të kesh kaq komente të mira? Jo, kjo ma shumë ka ardhë prej komenteve të njerëzve dhe kërkesave, ku ndoshta e kom pas ma shumë klientelën e interesume nga ona mashkullore. Kom realizu disa herë veshje për mashkuj edhe kom pas kërkesa shumë atë më dha dhe kretin nga thomë pëse s'përbën ma shumë, pëse s'përbën ma shumë. Për këtë arsye edhe kom hapa të lenë, ku si që dhjetë ma shumë kom punu për film edhe teatr ma vonë, ma herët edhe një kohë nuk kom punu me klientel fare. Kështu që kur edhe u riktheva, ta është prej muajit prill kom fillu me punu, broda men po është linjë e ateljes Ylka Brada, edhe 80% jam me fokusume në këtë linjë. Do me thonë, 80% të energjisime më shkanë aty, kërështë se jo pëse po du mi diskriminu, po mendoj që ka shumë disenjator dhe disenjatore ku janë meke dhe mikeshat mija cilat punojnë shumë mirë për femra, edhe nuk është që anë ashkaloj këtë tim, por nuk po japi fokus shumë të madhë. Edhe pse koleksioni i miradhës ka veshje edhe për femna edhe për mashkuj, edhe jemi të punu një projekt cilin është pak erët me full me disa kolege ku kemi me punu tesha për femra, pashtu edhe për mashkuj, ku atu i kom 50-50% veshjeve, që janë ready to wear apo veshje të përditshme. Linë kjo e cila ka mu hapere i prej muajet prill, maj, aty dikun. Por të cilat si kur ka nevoj, kur dihet fakti që shumica e kreatoreve, dizinjatoreve, në veçantim, prishtim, punojnë kryesisht veshje shumë solemne, për dasma, hengje që në hyjë në punë, do shta njëhe në vetë. Po, shumë e vërtit, për këtë arsye edhe ndoshta nuk i kom hyrë shumë asaj pune dhe kom gjetë vetën ma shumë. Këtë e, unë punoj ready to wear, po punoj edhe cocktail dresses, për shamull, jo, vela, edhe e kom pa... Unë mendoj se cili disenator, kur ti futët këti biznesi, se tek e fundit është biznes, du të me mendu mirë me qka po hënë në treg edhe qka ka munges. Kështu që unë mendoj që të na ka munges të madhe edhe për qmime ma tolta, edhe për veshjet për diqme. Krejt kemi qef si popull, kemi qef mu vesh, ato e dim shumë mirë, po ka munges të veshjeve të për diqme. Si do mos unike dhe diqka ma kreative dhe diqka pak ma speciale. Këto janë planet e ylkës për muajt në vazhdim edhe fillim vitin me sa duket? Po, edhe këtë koleksionet që ceka që jem të punu është hot kutur, është krejt punim dore edhe tani që kemë më paret, për pos kësa e kom pas një takim shumë të rëndësishëm ku edhe muj me bo tash publike me 17 shkurt për ditën e pavarësis, kom e ekspozu, kom e mbajtë në Paris një ekspozit të modës me këto 20 kreacione. Tash të una më fokusu... Që do t'i punu është tani? Jo, këto kreacione realisht kom fillu mi punu që 2 vjetë, sepse jam veshje te për unike dhe janë qitha punim dore. Kanë simbolet tona komptare, tradicionale, edhe është një tem që e kom kap më të edhe është një projekt që e kom shumë për zemër. Edhe kjo, me këta kom zgjedhë mu prezentu edhe në botën e jashtme, ku
më ka arë shumë mirë që mu pranu oferta me mujtë me ekspozu atje. Edhe deri atëherë kam qenë shumë e fokusuar për këtë ekspozitë. E besoj që ne do të jemi përsëri bashkë për të kuptuar më shumë për përgatitjet e fundit dhe për të kuptuar se si do rrjedh gjithë prezantimi yt në Paris. Gjithsesi. Faleminderit shumë që erdhe sot ju. Faleminderit shumë.